Mirëmëngjesi sërish të gjithëve. Jemi rikthyer kështu në studion ABC-s mëngjesit. Në fakt do të vazhdojmë të flasim për Covidin. Në fakt në studio kemi mjeken Silvana Sadria, mjeke pneumologe. Në fakt përpara se të nisim diskutimin sepse pyetjet e publikut janë të shumta, fillimisht si unë si Sibora do donim një t'ju bënim një falënderim publik për punën tuaj, në fakt, jo vetëm për punën që bëni me pacientët, por për shkak të punës që keni bërë me dy pacientë që jemi këtu. Se ne kemi qenë pacientët doktorë Silvana. Disa muaj më parë, kur kemi kaluar Covidin, kemi qenë në konsulencë të vazhdueshme me doktorë Silvana dhe ju falenderoj që nuk keni qenë nga ata mjekë që radhisni dhe ato recetat e ilaçeve, po përgjithsisht keni punuar me anën psikologjike dhe më pas. Dhe të gjitha që nga ta mjekët pa i hyrë në haka skujt, po nga personat cilët tregojnë përkushtuar edhe nuk të përcjellim i njësin mesazhi apo nuk e di se çfarë. Kështu që shumë faleminderit. Ne bashkë nuk njihemi dhe nuk kemi, jo, nuk kemi takuar asnjëherë dhe pse jo kur ka raste të tilla për ti përmendur edhe për ti thënë një faleminderit publikisht. Asgjë, unë kam bërë vetëm detyrën, po tani më shtut emocionet akoma më shumë. Në këtë ditë vështira ne marrim falënderime nga gjithë, por duhet kuptoni, jo bë një vit i tërë, po bëhet marsi, llogaritën i diku nga 16 marsi, mos u gabosha, unë kam pas pacientin e parë me Covid, e ma i mena të qunin si tani, sepse ishte një pamje që, wow, se kësha parë më shkri ndë një, dhe kemi një vit që jemi gjdo ditë, duhet logarisni telefoni nuk mbyllet asnjëherë. Edhe juve ju kam i bie, në keni kontaktuar në përmjet telefoni. Ditë natë, si unë ashtu dhe kolegë të mi, sidomos pneumologët, kështu që unë ju falenderoj për mjë njohje një radhë parë, sepse jo çdo ditë tani kanë evoluar, edhe pacientët janë lodhur, ezauruar, po edhe ne jemi ezauruar në kuptimin e fjalës. Është një ngarkesë e madhe, është një ngarkesë e madhe. Pacientët që kërkojnë me ngulm, sepse gjenden të pasigur, tash më pak në kohët ku jetojmë, që trajtimi spitalor sa vjen dhe bëhet më i vështirë, për të pasur një përkraje të një mjeku, fjala e mjekut sa bën, në ato raste të vështira është një mbështetje shumë e madhe. Dhe nga ana juaj, që siç edhe that, telefoni nuk pushon, ka mesazhe pafund, ka njerëz që rastet janë të ndryshme. Rastet janë më të ngjan rasti rastit dhe kjo është ideja. Pra, ky virus na ka kuptuar, na ka bërë të kuptojmë që s'ka asgjë të sigurt në momentin që e shikon. Në çdo rast bën komplikacione apo simptoma të ndryshme nga një pacient te tjetri. Gjithçka është individuale, ndaj dhe kurimi duhet të jetë individual, ndaj dhe ndjekja duhet të jetë individuale. Se unë shpesh u them pacientëve në erë më shaka, po po ishte ka qokollajt, veni një recetë të dera dhe unë rria në shtëpi. Nuk kisha pse as të dilja në punë, as të merresha. Për të kaluar në fakt për gjendjen në cilën po kalon vendi, flitet se jemi në një val të tretë, në fakt një në katër testime të paktën nga shifrat zyrtare të bëra publike nga Ministria e Shëndetësisë rezulton pozitiv. Çfarë po ndodh me infektimet? Kam përshtypjen edhe nga Instituti i Shëndetit Publik, ne ndoshta sa po kalojmë valën e tretë. Duhet kuptojmë që gjithë pacientët që ishin të dhjetorit, ato festat e bukura që gjithë rinia në fakti do, u reflektuan gjithë janarin dhe shkurtin. Shkurti ka qenë pothuajse si tetori, nëntori, një vit më përpara në numrin e pacientëve që ne vizitojmë. Unë punoj në shërbim ambulator dhe e them në këtë lloj sensi. Dje edhe tek neve është parë pak një ullje e lehtë për shkak të numrit vizitave dhe pacientëve me Covid. Që kur filluan vala e dytë, vala e tretë, duhet kuptoni edhe në botë dhe trendi botës, pak a shumë ne kshu kemi shkuar. Në periudha kur jemi pak më të shkujdesur, po themi, gjithçka është reflektuar 2-3 javëshin më vonë, sepse është ajo periudha e zhvillimit virusit. Kështu që ne të shpresojmë që duke edhe me masat e marra dhe me ndërgjërsimin tashmë me pacientëve, nuk ka familje që nuk e kaluar më tani nga një pacient me Covid. Duhet kuptoni në fillim përballeshin dhe me faktin s'është Covid, ç'është kjo? Njerëzit që nuk e neglizhonin dhe si smundje. Edhe s'donin ta pranonin. Nuk s'donin ta pranonin. Kështu që tani nuk ka pacient që një familje që s'ka pas të paktën afërm e tyre një pacient me Covid. Dhe nga kjo ne nisemi dhe nga gjithë përkushtimi edhe i stafit edhe i njerëzve që ndoshta vera do jetë më e mirë, po themi. Më e qetë.
Tani, si mjek e pneumologe, ajo që njerëzit i bën të trëmbën përgjithsisht, është nëse kanë njoftohje të lehtë, apo qoftë viroza testinës, qarkullimi gripit, e tjerë e tjerë. Po, ka një problem, sepse si mund të dalloj një njeri thjesht që nuk ka COVID, por është thjesht njoftohje e lehtë? Në fakt, çuditërisht ky virus i ka pritshmëritë të gjithë sekujt, i gjithë dhe viruseve tjera, dhe si motrave dhe si shoqeve të veta, i ka shtupuar. Në këtë periudhë nuk kemi pas pothuajse fare viroz asnjëne. Nuk ka pas. Pothuajse fare. Kështu që ne shpesh u themi pacientëve, një temperaturë 1-2 ditë, 3 ditë mos e neglizhoni, sepse nuk kemi pasur as raste të konfirmuara pas në këtë klinikën tonë, nuk është se ka pacient me grip. Kështu që çdo lloj temperaturë ndaj them, ky virus i ka çuditur gjithë edhe shoqet e shokët e vet në familjen e tyre të viruseve, sepse nuk janë shfaqur pjesa tjetër. Njifet kjo edhe në literaturë, pra kur kemi shfaqen një pandemie të një gjëje të re, ose supohen të gjithë pjesa tjetër, sepse është kjo gjë që me dominuese, po njifet. Kështu që për ne nuk ka qenë shumë e vështirë diferencimi. Ashtu mendonim dhe në fillim që bobo do filloj si sezoni i gripit, si do arrinë të diferencojnë, do mbivendosen. Jo, nuk ka qenë kështu. Më vështirë situata për një person që kalon Covidin, është momentin që është duke kaluar këtë smundja, apo ajo çfarë vjen më mbas? Flas për probleme me mushkull. Ka disa llojesh. Ka pacientë që nuk shfaqin prekje pulmonare, dhe tek ta mbizotron pastaj paniku. Më merret fryma, më bëhet fryma, pavarësisht se s'ka prekje pulmonare. Më vonë kjo është pastaj ana psikologjike, ata që s'kan prekje. Ata që kanë prekje kuptohet pastaj edhe me stade, stadi i lehtë, i moderuar, i rënd. Në bazë të edhe stadit janë dhe vështërsit. Deri te suporti i oksigjenit pastaj që jemi në një stad ku duhet konsideruar rënd. Kështu që mushkëria në shumë pacientë të cilët kanë bërë një jetë të shëndetshme, kanë pas një aktivitet fizik, u është përgjigjur mirë. Kjo ka qenë një luftë me imunitetin. Pra, duke qenë një luftë me imunitetin, ka qenë imuniteti individual i secilit, ndaj nuk shfaqet kudo tek secili. Përveç rasteve pastaj kur kemi ndonjë sëmundje shoqëruese, në përgjithësi nga përvoja diabetika që ne më problematiku. Pra, pacientët që kanë qenë smurë me diabetik, kanë shfaqur edhe zgjatjen e terapisë, edhe zgjatjen e shërimit, më shumë se sa të tjerët. Doktoresha, në fakt, ditët e fundit ka pasur një shtim të rasteve, por ende nuk është e konfirmuar nga institucionet shëndetësore, ndonë se edhe Ministra e Shëndetësisë, edhe mjekë të ndryshëm kanë hedhur hipotezat apo mundësin që në Shqipëri qarkullojnë virus, variantet të reja të virusit. Nga ju jeni ato që shikoni pamjen e partë pacientit, keni vënë re, komplikacione më të rënda? Tani, konfirmimin e kësaj kuptohet është laboratorik dhe ne ndoshta nuk i kemi kapacitetet për të izoluar, po themi këtë raste dhe për të para janë variantet e reja apo jo. Me gjithë doktoresha, dija që ato vënë laboratore tjera me specializura. Po unë po them përvojën që është parë, ndoshta komplikacione më të rënda jo, po shfaqje simptomologji tjetër. Për shembull, përpara dhimbjet e kokës nuk i kishim kaq siç i kemi tani. Pacientët ankohen për dhimbje kokës shumë të forta. Diarrea nuk ka qenë shumë prezente në rastet më përpara, shtuar dhe kjo si simptom. Kjo dhimbje e muskulaturës, dhimbjeve lumbare dhe këto janë shtuar. Pra në fillim qofse kishim temperaturën atë rrufën atë kollën e thatë, janë shtuar dhe këto si simptoma, ose mund të filloj me këto simptoma. Të them tani që këto janë variantet e reja, nuk arrij dot ta them. Pa marrë një përgjigje. Jo, sepse thash duhet një lloj konfirmimi për këtë. Që janë organet e specializuara, por me çdi thash edhe këta duhet çohen mostrat në laboratorat tjera se ne nuk duhet kuptoni, ne nuk jemi shteti i pasur. E pacientët kur vinë kështu bëhet në Amerikë, kështu bëhet kështu, kemi bërë më të mirën e mundshme. Kuptimin e fjalës. Kështu që në ata mostrat që merren analizohen dhe kush dyshohet për një gjë ndryshe nga ne, di që vjen në laboratore më të specializuara për të konfirmuar. Doktoresh, ju e thatë, nuk ka sot në Shqipëri familje të cilat nuk e kanë në rrethin e tyre familjar një të infektuar me Covid. Si shpjegohet në fakt që në qoftë edhe brenda një familje ka një apo disa persona të cilët ndonë se i kanë shërbyer, kanë qenë pranë personave të infektuar, nuk janë infektuar? Ose për ta vazhduar, mund të jenë infektuar në një moment të dytë jashtë këti rrethi familjar? Që mund të pasur një burim infekcioni diku tjetër, jo aty në familje?
shpesh ne themi, ne që kemi punuar në shëndetësi, familjarët nuk na kanë marrë nga neve, për shembull. E kanë marrë jashtë në supermarket, në pjesën tjetër. Po pse? Ka disa arsye, tash i gjithta do studiohen, po do të thoja, ja, thash, ajo, imuniteti i gjithë se cilit bën edhe reflektimin, sasi e viruseve që merë, ato organizimi masave që ti organizan në shpi. Prandaj, zakonisht, kur keni një smur në familje, në themi, eros një shpin shpesh, kjo është ideja, pra që qarkullimi i virusit. Sa më shorrim në një ambient, kur ti, pse në kafe merret më shpejt, unë punoj gjithë ditën, nuk e kam kaluar, doktor Esha. Pra jam gjithë ditën me pacient me këtë, sepse jam gjithë kohës e mbrojtur me dritaret hapura. Në kafe janë të gjithë pa mbrojtje, pa qarkullimin e ajrit dhe ndal. Pra, sasia që merr, koha e qëndrimit të pacienti ose të personi përball, imuniteti i gjithë secilit, smundjet shoqëruese, pra bën një kompleks faktorësh, nuk mund t'i vëmë gishtin njërës apo tjetër, ne që gjitha këto, o thash, do jenë gjitha objekte studimi tani, për të kuptuar se cili, se nuk jemi masin fazën e parë. Pra në qofë se për para izolohemi gjithë, rini gjithë brënda, rini kështu, nuk jemi më në atë fazën. Të izolohet personi i cili është i smur. Pjesa tjetër duhet kujdeset, sigurisht që do kujdeset, po do kemi ato masat me mask, aerosien. Masa mbrojtëse. Si ku do. Të kë situata në familje që po kalojnë COVID, po themi po bën kërdin, sepse po rëndon edhe gjepat e njerëzve, sepse ka nga ta personat të cilit edhe pa rekomandim mjeku, fillojnë përdorin antibiotik, marrin një laqe edhe pa recet mjeku, fillojnë përdorin recetat në gjashme, sepse ka kaluar një familjari imi dhe përdori këtë dhe i bëri efekt. Nga këto tipike që ndodhin, tani unë nisër nga eksperienca ime, në komunikimin që kam pasur me ju, ju nuk e keni pas asnjëherë tendencën për të rënduar pacientin me ilaçe, përdor dhe këtë, përdor me këtë. Po parimi jon ka qenë i pneumologëve në përgjithësi. I pneumologëve ka qenë duke e njohur mushkrin, duke e njohur, nuk njohim COVID-in, po kemi kaluar një SARS përpara. Pra, këta janë familje e koronaviruseve që pak a shumë pavarësisht se është i ri, parimi bazë i sjelljes në smundje është i njëjtë. Kemi dash, njerëzit trëmben nga temperatura, në njerë mjeket i bën dhe presioni i pacientit. Trëmben nga temperatura shumë, paniku pas e fillojnë e kap, ideja mendojnë që duke fillura mjekimin sa më shpejt. Ndërkohë, kjo smundje na ka treguar që 4-5 ditë që i parë, temperatura është reagim organizmit, është normale, tregon që ajo po lufton me një gjë, ka një gjë përballë dhe po mundohet të reagojë. Kështu që 4-5 ditë që i parë është gjithmonë kjo faza e pritjes e izolimit, e monitorimit temperaturës dhe mirë është që mos të përdoren medikamente, sepse për një x arsye ti mund të replikosh dhe mund të bësh ndoshta më dëm se sa për të filluar. Dhe i themi në 4-5 ditë që në shpi izolim. Rekomandohet ditë në 4-5 i bëhet një analizë gjaku, pra një kuadër gjaku për të parë. Dhe gradualisht, pastaj në varësi të asaj, fillot me radiologjinë. Duke kaluar këtë fazën e parë, javën e parë, po themi, në qofë se janë simptomat e lejta, dominohet më mirë smundja. Sigurisht përdorim dhe mjekime dhe neve, por në fazën kur moshkëria është prekur, kur ka fillu insuficiencë respiratore. Nuk ka funksionu kjo smundje që unë të ajap një mjekim se do të ndaloj atë gjë. Dhe kjo ndoshta ka qenë dhe gabimi. Kjo teoria bje poshtë, kjo po, nëse përdu një laqë më të fort, për mua po, sepse ti e ke përdorë ditë në 3-4 kërë e s'ka pasur, në ditë në 7-8 azëm e ka bërë komplikacione ku ta ka mbush mushkrin, dhe ti e zauruar me antibiotikë dhe me gjën që pa filluar komplikacioni dhe. Pra, kjo smundje nuk ka funksionu kështu, se po të funksionon të që në momentin e parë që pacienti ka temperaturën, bëhet tamponi, del pozitiv, jep një listë mjekimesh dhe është shumë e thjeshtë. Pra njerëzit në logjik duhet ta kuptojnë këtë. Ka plot pacient që edhe vejnë farmaci i marin vetë, edhe pse farmacistët thash kanë bërë punë, kanë qenë përkraja shumë e madhe, pavarësisht se tregut. Ka të tjerë që, si që thatë dhe ju nga kolegët, nga të që e kënë kaluar, mora këto dhe mu mëra temperatura direkt. Duhet kuptojnë, asë gjë nuk është e njëjtë me tjetërin. Në qofë se janë dy organizma, njësoj dhe dy binjak, do thoja unë, nuk do ishë në trajtim njësoj, jo dy. Pasa është edhe pjesa tjetër, mjekët gjendë në njëherë në presionin e pacientit pra, je gjithë kohës, smra temperatura, smra. Shpesheru them, që bëni ju pacient kur ishit me grip me temperaturën 20? Sepse në 37 e gjysë është gjëja e parë telefonata e parë, o mjeku të 27-ës një nëjëherë bëhet një punë e madhe, kotë themu, pra shkojnë forcat në drejtimin jo të duhur. Qërë bënit? A bënit kompresa? A jepte antipirotik? A vinit dush?
E njëjta gjë është edhe kjo. Ti do duhet dominosh temperaturën. Po psikologjia e paniku, e individëve. Gjithçka është paniku. Po paniku ka ndikuar të paktën nga ajo që shfaqin pacientë ndryshëm, pra a ka qenë aleat, le të themi, qetësia e përballimit të virusit në individ ndryshëm? Atëherë, paniku si çdo gjë, jo vetëm në këtë, duhet kuptoni konsumon energji, konsumon oksigjen, konsumon gjithë gjën, e ti e çonte pjesa e panikut, funksionon gjithë organizmin, gjen një alerti, ndërkohë shpesh unë them pacientëve, e duam ato oksigjenin për ta banalizuar, e dua vetëm për mushkrim, ju lutem rrini të qetë. Jo, paniku nuk ka favorizuar, përkundrazi, ata që kanë qenë më të panikosur, ndoshta edhe për jetimi dhe më vonë. Pra dhe kur e kanë kaluar COVID-in, ato komplikacionet e më vëndshme, njerëzit që kanë qenë më në panik, kanë shkuar më gjatë për të rekuperuar. Kanë shkuar fakt, më gjatë. Unë njoh edhe raste personale, pra që në momentin që janë infektuar, me fjalë, pasi kanë bërë tamponin, kanë rezultuar pozitiv, mbasi kanë marrë përgjigjen, kanë shkuar në farmaci, oksimetër, bombëlë oksigjeni, besoj edhe ju jeni të njohur me këtë rast. Ose sepse duke qenë, kjo është ajo, po themi e pandemis, sistemi shëndetësor nuk ka frikë sepse nuk e përballon dot, por në qoftë se do vi një fluks i tërë gjithë për një herë, aq janë kushtet. Aq personel kemi, po dhe sikur të kishim personelin gjithë duke i pasur aty. Nuk mundem me çdo personit kemi një infermier dhe një mjek. Nuk ka ndodhur në asnjë vend. Dhe kjo mënyra e panikut, pra, ideja që unë jam smur dhe do t'i kem të gjitha këto në shtëpi, ka pas edhe mungesa shpesh në qarkullim, në treg. Qoftë oksimetrave, qoftë oksigjenimeve. U detyruam normalisht pacientët që ideja që ka nevojë për oksigjen, i bie të jenë në spital, por nga kjo lloj situate që janë shumë pacient për një herë, u detyruam në kushte shtëpie pacientët kanë përdorur oksigjenin. Dhe kjo ka ndodhur edhe në rastet kur ti ke i thënë, ke rekomanduar disa herë që nuk je zotëri për të ndjenjë, sepse ti mund të përdorësh një ditë, ta zën, bën një saturim të ulët një ditë, por rikuperon. Por në momentin kur ti je me saturime të ulta, spitali, unë them gjithmonë, është zgjidhja më e mirë. Njerëzit diku nga frika, diku nga paniku, diku nga ndoshta edhe rastet mediatike, pa dashur të them për median, po ka shumë raste tjera sa njerëz kanë shpëtuar. Patjetër. Kështu që nga këto rastet mediatike në njëherë njerëzit stepen, edhe nuk preferojnë spitalin. Asnjë bluzë e bardhë nuk do, duhet kuptoni, kënaqësia e madhe që marr siç mora unë nga juve, po imagjinoni një ngjarje pacient që është rënë, në momentin asnjë bluzë e bardhë nuk e ka atë ide, do gjithmonë e ka kënaqësinë. Kënaqësia më e madhe e jona nuk është punëtare në fund fundit. Do të kuptoni, një qenie njerëzore. Unë jam njësoj si juve, pavarësisht se mund të jem e ftoftur para pacientit. Kënaqësia më e madhe është kur ti ke shëruar një pacient, kur ti e ke kthyer nga vdekja, ke kap tetrat e vdekjes. Kështu që mundësia për të shkuar në spital është gjithmonë dhe asnjë bluzë e bardhë nuk do rresh si dhënë shërbimi. Doktor? Njerëzit nga ky panik pastaj mundohen që bombëllat e oksigjenit, po të shikoni në fundjavë dhe ai që ka nevojë, ka në shtëpi aty, kam pacient, po ta mbaj se si dihet, a jam e varur me unë, po ta mbaj dhe njërë se si dihet. Kuptohet, frika për jetën është gjithmonë të çën të bësh të tjera, por nëse paniku ne na dominon, nuk kemi arrit të menaxhojmë gjë. Gjithmonë frika e ndihmon sëmundjen, ta agravoj sëmundjen. Po bëhet aliat i kundërt. Nuk është me neve më. Është vërtet. Ndërkohë, për sa i përket rritjes numrit të infektimeve, ju mendoni se duhet të ketë masa më shtrënguese për ta parandaluar pak këtë rritje dhe për ta pasur situatën në kontroll, marr parasysh edhe kapacitetet në spitale? Jo, atë thash më përpara, nuk është problemi se ne nuk do punojmë, por duhet kuptoni edhe ne që një njerëzore jemi. Pra, kaq jemi. Dhe kjo gjëja e kësaj gjësh është që mos të azorohemi neve. Se pacientin unë e kuptoj, smundja do të lodhi, po në momentin kur jam lodhur unë, atëherë ka ngelur vetëm pacienti. Kur them unë, them sistemi shëndetësor. Kështu që shtrëngim, zbatimi atyre masave që janë një herë e para, pastaj kuptohet në periudha, ndaj dhe bëhen statistikat, ndaj dhe shikohet çdo 2 javë trendi, çfarë efekte ka, dhe në bazë tyre kuptohet që vijnë edhe masat. Pra kanë gjithmonë një bazë logjike. Në fakt. Ama duhet
duhet dhe njerëzit vetë, edhe njësh një bashkëpunim, kjo luftë nuk është vetëm. Nuk mund ta bëj asnjë qeveri vetëm, asnjë mjekësi vetëm. Duhet të gjithë bashkë bëjnë detyrën e tyre. Jetë bashkëpunim. Edhe në fakt qytetarët ndajnë mendime të ndryshme sa i takon përforcimit të masave, nëse duhet të kemi një shtim të orarit në cilin do të jemi të kufizuar apo duhet të mbyllen aktivitetet në fakt të cilat kanë rezultuar që duhet të ishin mbyllur. Pra, nëse ne mbyllim ta zëm kemi mësimin online, nuk mund të lëm kafën. Real. Është vërtet. Në më thënë, ka ca gjire kështu, e kuptojmë jeta sociale e gjithë pjesa tjetër, se dhe këton të gjitha ndikojnë, por ku shikohen, dhe thash, ka një, gjithmonë, kini besim të ata që marri një loj mase, në qofë se ke një gjokë ndrështime, është kjo është parim universal, jebë si cili alternativat, por ka një loj gjike, studiohet një loj trendi, shikohen sa janë kapacitetet, shikohen pjesa tjetër, normal, ku fizu fasha orareve dhe shumë mirë, dhe mund tishtë edhe më pak. Mund t'ishte dhe më pak, kur trendi u bë shumë, kur... Se ta që kuptoni, janë hapër dhe spitalet rajonale, për shumë, janë edhe në përrethe. Në bazë të zonave të kuqe, atje ku mund t'ket, atje mund t'ket edhe masa kufizuse. Se në fakt, diskutimi, kur vjen fjala tek një mbyllje dytë, lidhet jo vetëm me aspektin shëndetësor, por edhe me aspektin ekonomik. Në fakt, ne do të kemi në një lidhje drejt për drejt në Skype edhe aktivistën e shoqërisë civile e Lira Cepani. Mirëmëngjes, Lira. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Në fakt, po diskutojmë nëse duhet kemi një forcim të masave, marë parasysh e zaurimin e shtreterve në spitale, por edhe një faturë ekonomike që do të kishte një forcim i këtyre masave apo një mbyllje e dytë. Unë jam gata që them që patjetër që masat duhen, janë marë në gjithë botën, pra kjo nuk është një gjë që prek vetëm Shqipërinë. Jam bërë prova në fakt në gjithë botën me masa nga më të ndryshmet. Ajo që unë do të soja dhe që them gjithmonë personalisht është nuk është aqë rëndësishme se cilat masa meren, por është rëndësishme se me çfarë shoqërohen ato masa, pra me sa seriozitet shoqërohen dhe me cilën faturë financiare shoqërohen. Pra ne jemi në një fazë e cila është një fazë nxehtë e pandemisë. Le ta themi, le ta pranojmë sepse numrat flasin. Dhe nëse do të meren masa të mbylljes apo masa më shtrënguese se ato që kemi deri tani, atëherë këto duhet të shoqërohen me një plan konkret, pra se si do të vazhdojnë dhe se sa do të zgjasin, dhe patjetër me një faturë financiare. Pra të gjitha shtetet kanë investuar seriozisht financiarisht në të gjitha hapat që kanë ndërmarrë, edhe shtetet të cilat tashmë kanë vakcinuar një herë të gjithë popullsinë, pra kanë investuar të vaksinat, edhe shtetet të cilat janë tërsisht në lockdown, pra të mbyllura, të cilat kanë investuar të pjesa e rimbursimit, të atyre punojnësve, të prindërve, të cilat nuk shkojnë dot në punë për shkak se fëmijët janë në shtëpia, janë investuar rritje infrastrukturës në për shkolla, pra në qofë se për shumë burë. Ne, unë mendoj se në qofë se ka filluar që të, koronavirus ka filluar që të preki fëmijët për shumë burë. Është koha për t'i dhënë një pushim, le të themi, shkollës, por për mendimin tim nuk duhet ishte si që bë dyjavor. Okej? Unë mendoj personalisht se, po edhe në pjesën e përgjithshme të koncepteve të menaxhimit, këto masat të cilat meren sot për sot, nesër për nesër, nuk kanë tendencën të jenë të suksesshme. Pra për mendimin tim duhet bërë një plan i cili është pak më afatgjatë, qoftë për mbyllje, apo qoftë për hapje, apo qoftë për masat të ndërmjetëve, dhe nga ana tjetër duhet të zbatohet me rigorozitet, pra edhe kontroli i këtyre masave. Se në vërtet kemi disa fuqi, por nuk është se i kontrollojmë në mënyrë në durë. Pra këtej kemi universitetet mbyllura, këtej kemi lokalet hapura. Këtej kemi rregullin që nuk bëhen në takime me 10 persona, këtej kemi fushata elektorale që shohim mbi 70 persona në një sallë me maska pa maska etj. Dhe pikërisht sepse jemi përpara zgjedhjeve, ka pasur shumë mjek të cilët kanë ngritur zërin duke i kërkuar dhe i qeverisë që ta shpërsojë masat për shkak të parandalimit të rritjes numrit të infektimeve, edhe pse numri të prekurve ka ardhur në rritje, numri i personave cilët e kanë humbur betejën me Covid është gjithashtu në rritje. Sipas mendimit tënd, do të ishte me vend një mbyllje e pjesshme, pra nëse flasim për zona të cilat janë burim infeksioni, vatra infeksioni, nëse ka shtrëngim të masave vetëm në disa qytete për shembull ose rajone?
Po ka, kjo gjë ka funksionuar për shumë në Itali, ku ka zonat kuqe, ka zona portokalli, zonat verda, si pas përhapjes virusit. Problemi tek ne është që zona më e nxehtë është Tirana. Dhe Tirana është njëkohësisht edhe zona që ka peshën ekonomike më të madhe të vendit. Pra, siç e thash, nëse vendoset që Tirana të mbyllet, në një farë mënyrë, pra që të mbyllen bizneset, të mbyllen shkollat, siç u bë në marsin e kaluar para një viti, atëherë kjo duhet shoqërohet me një faturë serioze financiare. Pra, edhe që biznesi të rimbursohet në një farë mënyrë, siç nuk ndodhi. Pra, u rimbursuan punojësit, por biznesi i pagoi sigurimet. Vetëm janë mbështetje që ju dha biznesit ishte që ju dha mundësi që të merrte kredi, pastaj doli që kredia ishte për të paguar faturat e shtetit. Pra, ka disa gjëra të cilat duhet të merren seriozisht, sepse përndryshe, të gjitha këto masa të cilat merren në mënyrë sporadike, sot për nesër, ja ta provojmë këto, ja ta provojmë ato, unë e di që është një situatë e vështirë, por këto masa pastaj nuk japin në efekte popullësia. Dhe nga ana tjetër, le ta themi që jemi një popullsi e cila nuk i pëlqen masat shtrënguese, pra kemi provuar që vjet ligji për maskat, askush nuk e mban maskën, shumë pak janë ata që e mban maskën, vjet ligji për distancën fizike, neve nuk e zbatojmë, kështu që duhet patjetër këto masa të jenë të shoqëruara edhe me një strukturë serioze të cilat i bëj të zbatushme dhe t'i bëj të besueshme nga popullata. Qofse popullata sheh që ti do ta ndrosh masën sido qoftë mbas pas një javë, do të mirë s'po zbatoj tani se kështu është se do ndryshojnë. Në qoftë se sheh që ke një plan i cili shoqërohet edhe me investime në infrastrukturën e spitaleve, edhe me investime në infrastrukturën e shkollave. Se çfarë ndodh për shembull në Amerikë ka një tash shkollat amerikane mund të jenë shumë larg nga tona, por ka një rregull. Ai që do ta vazhdoj shkollën online dhe që kanë mundësi ta mbrojnë printrit në shtëpi, qëndron në shtëpi dhe ndjek online mësimin që bëhet në klasë. Ata që duan të vazhdojnë në klasë dhe që nuk kanë ku të qëndrojnë kohës, e vazhdojnë në klasë. Pra bëhen këto aktivitetet që janë mikse, le të themi, për të dhënë mundësinë të gjithë atyre të cilët duan të ruhen, të kenë mundësinë që ta bëjnë këtë gjë. Për të dhënë mundësinë të gjithë atyre që nuk kanë as kushtet ekonomike, as kushtet fizike për të mbajtur fëmijët në shtëpi, atëherë të ndodhi. E di çfarë duhet për këtë, vetëm një kamera dhe internet. E kuptoj. Pra një laptop, kamera dhe internet. Kaq duhet. Kështu që prandaj them, të gjitha masat duhet të shoqërohen me një faturë financiare. Ne nuk mund të shpëtojmë dot kësaj pandemie nëse nuk investojmë financiarisht me çfarë do lloj mase që ndërmarrim. Dhe patjetër është mbështetja e mjekëve dhe spitaleve, e cila, për mendimin tim, ka ardhur vonë dhe nuk ka ardhur ende në mënyrën e duhur. Ka që në marsin e ka kumër, ne do i kishim dërtuar një 2-3 spitale dhe anime shpecia, shu se shbën gjithë vëndet e tjera, ose do kishim shtuar numërin e shtretërve, ose do kishim përmirësuar të gjitha shërbimet, sepse këto e në gjërat të cilat nuk kalojnë vetë. Me këtë pjesën që ose do kaloj për këtë viti, shala e kalojnë me kash, nuk kalon vetë. Pra, o do investohet seriozisht, e qartë, është e kuptueshme. Për të kaluar edhe një pyetje të fundit në fakt për doktoresh Silvanën. Aktualisht në Shqipëri përballjen apo infektimin e kanë marrë 107.000 qytetarë, që nga viti i kaluar dhe deri në momentin që flasim. Ju jeni për ditë në kontakt me pacientët, ndërkohë që pritshmëritë janë të mëdha për vaksinën. Shpresa është që ata persona të cilët e kanë kaluar virusin të kenë krijuar antitrupa në mënyrë që në momentin që përballen sërish me virusin të jenë disi të mbrojtur. Kur ka kaluar një vit, kanë tek ju pacientë të cilët vinë, reinfektohen, prej sa kohësh e kanë kaluar virusin, sepse në fakt të gjithë ata që e kanë kaluar, le themi, kanë qenë më të shkujdesur, ndërkohë që sa më shumë ka kaluar koha, rritet ajo rreziku për të reinfektuar. Atëherë, raste të reinfektimit ka, janë të rrava, po ka. Kam 2-3 pacientë që janë edhe të konfirmuar pozitiv në të dy rastet, kështu që janë pacientet e shtatorit realisht, pra ata që e kanë kaluar nga shtatorit. Pra jo muajt e fundit? Jo muajt e fundit. Por thashtë këtu raste përjashtuese dhe të prera me thikë asë njerë nuk ka. Virusi, si gjithë në familjen e viruseve, nuk është se është imuniteti përjetëshëm. Edhe antitrupat që kryohen,
edhe vaksina kur të bëhet, nuk është imunitet i përjetshëm. Kështu që gjithmonë duhet jemi të kujdesshëm në pjesën e masave. Do më thonë, këtu s'ka, vedon këtu që është, kjo gjë është absolute, pasi pjesët e tjera bërë relative. Teorikisht, normalisht pacientet që e kanë kaluar një erë, kryojnë të antitrupa, qoftë edhe një, se në një njërëzë da kam kryu shumë, për qoftë edhe një, ka disa që liza kujtes në organizmin njëriut, që në momentin që virusi po themi e rihyn për erë dytë, ata ta njofin. Kështu që pacienti që kanë fituar disa antitrupa në bas testeve serologjike, mund mos jenë kontingenti i pari bërjes vaksinës, pra të jenë në një kohë të dytë, por vaksinimi është, unë jam pro vaksinimit, kuptohet, e kam bërë dhe vetë dozën e parë, po pres dozën e dytë, është një lloj imuniteti që ti jep organizmit tënd gjithmonë, bashkangjitur dhe me jetën e shëndetshme dhe me pjesën tjetër që të përballesh për këtë shik të virusit. E njëjta gjë duhet edhe për pacientët. Mm-hmm. Doktoresh, faleminderit. Faleminderit. Falenderojmë Edira Çepanin, aktivistën shoqërisë civile, cilën e patëm në këtë ndërhyrje. Edira, ne të falenderojmë shumë, sigurisht për çdo zhvillim të ri në sensin, nëse kemi një vendim të ri nga Komiteti Teknik i Ekspertëve për një mbyllje të dytë, do të jemi sërish për ta diskutuar dhe për çfarë do lloj vendimi tjetër. Faleminderit. Dhe të rojmë fundë mbarë. Po. Edhe një thirrje për gjithë ne, personale. Pa tjetër. Presim gjithçka nga asnjë komiteti, asnjë shteti, po të fillojmë ato masat e vogla dhe të thjeshta që mund t'i marrim vet. Fillojmë t'i mbajmë vet ato të gjitha masat që ne janë kërkuar, sepse në fund ditës shëndeti është i yni së pari dhe ne mbrojmë veten edhe familjen tonë dhe ata njerëzit që kemi përreth. Ato që kemi në dorë, pastaj ato që nuk kemi në dorë vazhdojmë luftojmë për to. Me shumë vënd edhe ky mesazh i ytit. Përshëndesim e dashur. Doktor Silvana, shumë faleminderit për gjitha informacionin që ndatë me ne, edhe shumë faleminderit edhe personalisht nga ana juve. Faleminderit publik. Nga ana Eugjinit. Faleminderit juve.